I shuthesi i partisë më të shjuar pro bashkimit i Irlandës së Veriut, Jeffrey Donaldson, do të dalë në gjyq pas 11 akuzave për vepra seksuale, përfshirë një akuzë për përdhunim. Ai doli para një hetimi para prak të mërkurën dhe do të dalë në gjyq më 10 shtator, si pas një deklarate dërguar CNN nga shërbimi i gjukatave dhe tribunaleve të Irlandës së Veriut. Ish politikani dhe dërheqen si lider i partisë unioniste demokratike në mars pas ju akuzua për 11 vepra seksuale. Që atëherë, politikani është akuzuar për 7 vepra të tjera, 18 veprat përfshin, një akuzë për përdhunim, 13 akuza për veprime të pahishme ndaj një vajze të vogël dhe 4 akuza për veprime të turpshme ndaj një fëmije tjetër. Donaldson u pyet në gjykatë nëse donte të komentonte mbi akuzat dhe përgjigja e tij ishte jo në këtë fazë. Gruaja e tij, Eleanor Donaldson, gjithashtu do të dalë në gjyq në shtator, pasi është akuzuar për ndihmë dhe nxitje përdhunimi.